ai i penduar që u ndave nga Dua Lipa, edhe Ledri Vula përgjigjet kështu. Mendoni pak sa çifti bukur dhe i suksesshëm do të ishin, por jeta e tyre mori tjetër drejtim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E kemi fjalën për Dua Lipën dhe Ledri Vulën, që dikur kanë qenë të lidhur, por që sot është mbyllur ai muhabet. Ndaj, Ledri është pyetur nëse është bërë pishman që i ka dhënë fund lidhjes me të dhe i ka thënë se unë dua të mbes në tregun tonë, po të doja, do e kisha bërë me të jashtmit, por unë vazhdoj me bë kong me kolegë, s'dua të jem larg familjes, ka thënë ai. Ledri Vula gjithashtu na zbuloi mesazhin që ka marrë nga Dua Lipa. Atë kallëzoi të drejtën, më ka bërë përshtypje duke marrë parasysh se është një yll botëror, se nuk e kam prit që të më përgëzonte pas natës në Sunny Hill, s'më ka shkruar vetëm mua, por edhe lumit, na ka shkruar Dua Lipa, ka thënë Vula.